What's up, njerës? Hello, welcome back në kanalin ton. Që përshini sa dina për jashtë, sepse këna më shkuve morë gjyshen edhe këna menu një video shumë fantastik me bo. Po, për shta, përshim për jashtë, që pa video këna bo ka gjatë shpejtë, se më morë shumë. Flerin ti ka me lu gjyshen. Unë e ku me grimuës gjyshen të. Unë një mërë pak me kalzu që shtuat me lu. Edhe këna një botë një prank për qka për njërosëm, për qka për lujnë, për qka për bojnë grimin. Edhe kur t'ja kaldojnë a prankon, më mërmenja ku me dojnë shumë interesant, kështu që këshën e dhe në fund video, në gjithë qysh këshën e dhe në fund. Ta shtje e këna morë gjyshen, shpesheni, fol pak me mikrofon. Faleminderit. Afro më nga të mikrofon. Unë ke lëmë. Jo, këtë përpore aki mikrofon. Faleminderit, jo lëmë, unë ke në gjithë për krejtë bëtën, ta di fort fatë shumë nërë të mollë pëj zëtit edhe pëj meje, Allah ish problemti që vë zëtit mirar ka se kujtanë. Hajde, përshujem rrenë, qëshë. E përshujem i mrena, pra. Hajde. What's up, njërës? Hello, welcome back në kanalin tonë. Me gjyshen, knashtë. Me gjyshen. Jo falen dërën nëp. Afro, qëto e ki mikrofonin? Nëp edhe me jes. Gjyshe, qëto e ki mikrofonin? A du më afro më natë? Jo në rëvët zëti, që shumë kini në rëmu, o më kanë gjyët bëta. Sot, gjyshe, ku me një punë të modë, po. Pa që horë vërë shpijet. A mi zemë që ato që ki? Nuk mëjtë, kjo gjyshe. Jeja, unë shminkat nuk i du, që 24 vjetë më ka dek burri, nuk mëjtë, që të punë nuk t'i lejaj. Ja, pre kur s'kom gjitas nuk në gjesë. Që ishtë për i bakit punë? Më su kesh, pisi sa unave. Se vëllohu të sirë të bëj i bre. Gjyshe, shumë njerës kanë lypë, që me me ta bo një gremë në ty. Pa? Edhe masë që kanë thonë një gjysha me një ofë në internet, me ta bo onë ty një gremë, se një kanë bo t'ines një gremë. Pa? Onë s'po ta bojë shumë, ne që pak buse, pak shëfoqë, pak të shuqë. Pa në shlyë është apet? Me njerë për të shina. Ja, djo, lënë që të punë, mos ma bërë shpirti në unës. Kur për hozër të më gjendë, këmë një këtë një botin, nuk se, oho, ku po më rëkun mas bori më rëk familje, më rëkun dashamir, më rëkun krejt familjor djemi. Ani, apeluja rolin këshe këm lu, këshe? Ja. Vesh këshe? Ja, që apun nuk maj me bo. Luje ti nusën tonë, dhe kur është. Më ka lu këm unë jërë? Po vizlaj kam jërë. Qacimin, bukurushja jërë. Qëtu do me thonë i kena do produktet grimit? Qëtu? Qëtu i kena do produktet grimit? Qëtu për që është? Për foqe. Qëtu do me thonë qështu? Me po vejti qështu? Për lyhet lëhe lëmë të mi. Për lyhet lëhe lëmë të mi. E qashtë? Qënë gjyre në gjyre në jërë? Pembe. Qënë mi kështu? Jo, unë e po lanë, gjyshina, po që qëpë me nejme juve, po që lujë. Po në gjonë, a nësë po të lujë, nuk po të lujë. Musë më lujë djo lëmë se s'kon qëpë e vlatë. A po më lujë pro të mu? Ha? A po më lujë të mu? Se me të lujënë që ku kje... Ja, ti me përvujë tonë. Unë e të një majtë ti qëpë. Nuk di. Hajde, provu, hajde, qëpë. Në herë kopështë të. Që me bëhe, pëse s'pi lujëtë? Se unë e di. Tina dënë, tina ka vënë ty e ti lujë. Që maja ta shkëto ndorë? Ta shkë bënë foqë është qështë? Masha. Qështë me morë dhe nipin të me lujnë ka mirë? Pse po lujnë? Në ton po lujnë. Lujti së gjyshja me zorë. Qëra kjutë na. Kja ollë zërë. Hajë ta shkryje punë, masë që me zorë kështi. Jasë pa ta mbaj, babaj. Jo, masë që më shkryje me zorë, kryje ta shkryje. Hej, që më ku që kështë? Një puse, po më shtiko zdilit. Edhim se doshtë me të lujnë. Se ku morë një surprizë morë për ty. E dhe në emisionin që pekqyrë Bobi, që e ka jamën? Bobi pekqyrë dhe që për ka cafit të nërmja veti do moskuj, do femna, që të nuk po e lejë. Që shpëtuk të jo punë ty? Shumë keq. Ta është i gjyshe, masë që e bo e famshme. Ata kanë punë një emision. Po, anë që shpër kishë. E kanë punë një emision për putën 40+. 40+. Plus. Ka të një që dhe mama me jo. Për puthën, të shpilupin njerës, për mi 40 vjeqorë.
Jo të rritë, po tash ata që kanë për mi kashë pleqt. Po pleqt. Pleqt. Qështë? Ma feta, fashja, po të thonë, ti ma myre burin, ti ta vash. Qashtu? Une qashtu në kësha. E tash ti neve në ka orë kërkesa, i të pësionodit. Pa? Ti me morë pjesë aso. Ja, që ati s'moj me morë, se shumë kata sërët nuk udzaj. Se që të pot këshyri tash edhe të gjyshet? O, deth këshyri. Gjyshet, po vishpa, vishpa, vishpa. Ta fa që kanë tjeshtë. Lem fulli, po lem fulli në, ndom të imë fund. Ti musu përpost kërë me kërka ato. Ti shko ato, respaksizoj edhe jep ju këshila njëse. Pile dhe në televizor në Shqipni. O, pasha zotin, pe Shqipni. Nasha ti nevoj me do, nasha duhet me do nëj, ta kemë me një burë. One po ju thamë. Atyne, djemëve tri, qikave trija, jëmë të bo një punë shumë keqë, hujdisën, kaljën, shkënjë, dohën, nërësy ati thët, me ty këm kaljue, ty të këm ljonë, unë të ka për marë. Ato këna kuptu në, po ta që kam bo për njerës 40 vjeqore për mi. E që am ju bo atyne? Ta që për të lypin ty me konë të isi femën të zojë ato. Yes. Më thonë, ti qesin dëmët me shkuja, tu e tani ti ki drejt me ta ku menin, jo. Ja, la me kërë kosta. Se ty t'kam tjerë t'ashe. Dhe throsin sa bërë. Që me thonë t'ashe në aty, ne? Nuk, u m'interesat që a bojnë, po m'interesat që shumë. A po mi fjetë ti e një me thonë aty, ne? Po m'dhejme të rinija, po m'dhejme të rinija që shkuun për dhe që asë po mjënë të. Oj, gjyshe, nuk është puna rinis ato, e mi qënë i ridel. Da të bojnë gjithë në mërë. Edhe ty për të në mua të mërë pjesë. Se që të që i ka mujtë përthojnë atë? Ja, ja, unë nuk mërë. A që mujtë të më bo moderatore atë? Ja, nuk mërë. Moderatore, me dhonë emisioni. Unë jam më lejtë. Ako më bërë, ju me... Ju e ti më unë që atë të thamë, po me mërë mikrofoni me thonë, e ti zonja, apë me kam bërë më taku. Ju ka të zonë thuj. Mi qundë dhe të mjerë në kon Ai që funpo. Ai funpo, se unë tash unë kam shpoki talent, unë menaxher i sot. Po, bën me ty. Po ju a bën tash. Ai më ka thonë mjaft këtu më zmiar. Ja, më çfarë smoj në me hop mirën. Nuk kam çka më bën, nuk u dufti më shtu ja ti. Ishtu ti më vëgj. Ka thonë që do më ti ke do foston, a? Po nuk dua as foston as gjallë se jam të ugit pe teshave si dëmë teshave. Po ti mos më thuj mu. Ata ty po doin me Bo fëstona për trup tonë, në që me bo të ashtë tjone? Se, me që më mbyj fëstona për... Po ti me hija të në emision, edhe më bo kështu se interesant në shka. Nuk hije se jam... Oj, gjyshë, ne kam pagu 10.000 euro. Oj, gjyshë. A ta të lidhë... Me duhe si zoja to, sa ta të lidhë me zorë. A ta të lidhën për karike qështu, ta lidhën edhe kry qështu, e ta i të lidhën. Ja, do përshka. Ta lidhën kry qështu, qërë e ta boj qështu. Si që bënd tani? Se që bënd tani ti? I bi grështë unë. A për që qak... Ta që ka mitë në faqë me akushe? Jo, një e dikot kushe, se nga po që më bojnë njofë në Shqipëni. Jo, që ka jam heqë u Shqipëni, heqë më se bojnë zirti. Po kam që... Pe kem qefë që ka gjohë i kime. Po kështu është të është ka i pëlqen pak me dollë ma shumë vetëm. O i pëlqen i pëlqen. Me dollë vetëm. Ku e di ju me ka në dollë kja? E qashtu dhejt... E qashtu dhejt, ashtu do me dollë edhe në Po kja më tha, shtin edhe gjyshen, ato, se e kam gjyshen ofer. Ta shtje me bone. Ke buke që as mu as ti mu s'na shtje se zban. A ka shti moj kjo, se u ka bëna i gore. Ti moj më gjitho moj, e a i normal. A i normal qëta. Qa ke bo? Ti më gjitho. Kjo gjyshe, kjo. Aj me detaj. Gjyshe, kja më ka thonë, merëm mua e gjyshen, ose këmë do të do. Edhe më ka shtin ciklet, ose këmë të do, më tha. O, pasha në aftyre me zy Kë. Nuk e kësha bose. E të vështu që neve mu... Ja, ku mori në oti mërë për dojnë mu mështë në vjeti. Ti ma e këtonë me i atë... O, ti ki thonë, a ka përshë e ondër dhe qa? E i moj, a i normal. A i normal, shumë si pash. Ti ki thonë. Nuk u tuk, ti me i thonë gjoli të ashtë të? Që shë pukjesh pali dhe pukjesh. Ska më thonë, o ne maj. Ti a i normal, a ondër përshë të ashtë qa? Se që mu e gjyshin se nuk kam qef me dollat në televizor. Qyre? Ja, që të pëgjinë... Qyre? Gabi me ko? Pëgjinë është rrëndë. E që është pëgjinë e qëshe? E pëse që është dite? E di qëka që është dite. Ta është kërë që i ke thonë të jashtë të... Po kja më ka thonë, kja më ka thonë. Shtene me një herë më thonë. Shtene, shko, mere gjyre, shko. Që së mëne shtene atë, e ti jetë që është të... Shko mere gjyre, shko një atë. Po kjo po thotë duhet love që me shko me gjyre më bashkë. Kja u bokë që ha ha ha, me bo. Qa po ta mërë me një brejtë? Sri! Qa po
Qa përta me menja s'ku të merë t'ja u bo, u dojnë t'jitër bo të dojnë. Merë vesh ti me burë tanë. A nive? Dhe që marrë vesh me këto. A banë thuj me dojnë me shkua, a s'banë? Jo, s'banë, nuk banë. Këto s'po veti, po ty po t'ves, a banë a s'banë? Jo, s'banë, se t'jo është për lejanë. A ti s'po më lejanë? Unë s'po të lejoj, a jenë normal ti me më lupi moshtu. A, ba. Mos bëha i gara dhe ti. Edo më shtinja the, lyje gjyshen, sot e sene. Qengë? A jenë normal, kja është grua martu. Gruja martu me, burri ka desh. Ti a jenë normal, kja kur më lymo e her. Kja ka 19.000 ko, më lytja. Pa. Qysh të rotu ideja me thonë lyje gjyshen? Qengë, keq ke thonë. Mi lyje gjyshen e shkret pjau. 76 vjet. O, pes, o, pes. Qështë po punë në edhe gjëmatë i mirë që shka që... Po ta shupresh vetë, që shumë ku, që mbo më ka kopë ciklete. Pigjinove... Ka dojbe gjyshe besës për më kam bre? Ka dojbe gjyshe nona jam. Qëre qika jemi? Une i kam 76 vite. 59 vite i kam martes. I kam 19 fëmijë. Burim ka dek që 23 vjetë. Që 24? Edhe unë gjithë jetën menoj të ajë. Po unë e ju mbo nervës. Krejtë mëra je normal? A i normal ti? Jo ti. Që si normal? Ti a je normal jam, përdo mi mytë për qa fjolla. Su halakat. Su halakat, se zbo më halakot, që të qa një të po. Pekma, pekma, zemën, pekma. U, zot, prekja do gjoni të mërën. Po i del për veni, mu më ka fribo. Prekma. Qa me bo? Apo që ju mbili mos kopëm ka cafitëm nërmje veti. A ti ja, që bëm që ju keq. Bëm që ju më rajt. Do me thonë me drejt që të? E, s'ki shansë, valla. E ku që s'ki shansë, që valla me li. Oj ti, oj ti. Ku që një mam bre. O, ku ku për më bëm. Po se e së më bo, njejt për dukesh. Njejt për dukesh, njejt. Jo, valla, ta shi ka kush këto dhe këto. Nëse për që të pusha pi e këtë. Lejt ma se të që. Valla, ma pes, nuk pusha këtë. Ma pes, zi këto shkja, si që tja. Që e ka për kësha? Po i për ljuj pi e. Alla! Ma bre, se aj ku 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 ku. A, ma bre, si jem ljuh kërpe që m'ka drek burri. Dhe kosën te me i ljuh. Jo, pasha i ljuh. Ma t'le ke! Më një për ma, i hore. O, që e që më bukshë, që e vjetin pas ju. A, ma bre, o, ma njetin. Ma njetin për mu. I, e pjen litren. Mere litren. I, që to. Ajme, të të këtë në paska më bëj gjokë, kejt bëta ka me kishme më. O, të bëbë të shnet djullje. Po shnet ma si ka po të zezën. Po, hajt, shihëm për të mirë. Mos harroni edhe me bo subscribe kanalin tonë, subscribe. Mos harroni me bo skuplajt kanalin tënë. Nuk po më të morë, mos u keshme mu se mos harroni me bo një koment. Një koment që po më në një për atë emisionin për pulsen që për duket. Nëse harën e këtë komedian që përpusin që apo bëhët se o, s'po muj me mle pjollë, hej qi! E kuku! Kuku në mje në bëhëjë. E që shoknaq ka të kesh me gjyshe. U kom vetëm një hajgore pak me gjyshen që e kemë bëhë këtë punë se asë nuk në kanë qkru, e asë nuk të shkërën në shkërë. Jo, te asë nuk në kanë vëmë porë asë kur gjithë. Asë nuk në shumë dhe thunë që është ka bëhë hajgore, frinë që ty së trokeq. Një me, po dhe isha mosë për i me mbre ka punë. E unë i përshkoj atje. A ti mendoj se për një me a gjyshja që... Halla kej, për një me... Unë dhe isha kështu, ka po në gojë që ti, e ti mu kapshe mund të anë. Ti u ku që dhe? Kisha që ure pa të kohë, ti se të shem ka shti, ti se kem ka thonë ti. E mu s'më mbesan, a pëshe që duhla, që duhla kë? Unë duhla rëndës, e ti nga duhla drejtë. Që? Po. E s'më mojtë. E zë kash kemi këtë video, duhla shumë mos harani, bo like, subscribe, comment, edhe vezne. Zilem. Shihëm për të mira.